Tani që Rama ka filluar konsultimet me shumë personazhe dhe me deri me studentët, kjo është e dukshme. Pra dihet që Rama tani ka filluar. Çështja është që ai nuk heq dot dorë nga lëkura e vet. Pra si thaj, uji ku qimen e ndron, por zakoni sa haron. Do të thonë, sa herë që është në debat dhe i del dikush përball, Rama nuk e los dot rolin e personit i cili ka shkuar aty për të dëgjuar. Do të thonë nuk ka asnjë shans për ta los dot, nuk ekziston asnjë mundësi. Në Rama është ka një lloj kompleksi pedagogjik të vetvete që Rama të mëson, siç thoshte dikur edhe Fatos Nano që un këshilltarët i mësoj, jo të më mësojnë. Kështu që kurse për një gjë që duhet ta them këtu, është një shprehje e famshme që thotë pushteti të korrupton, kurse pushteti absolut të korrupton në mënyrë absolute. Domthonë ka një, prandaj njerëzit nuk gjejnë, si thua, një pik takimi me Rama. Rama u bën çmos, ka ngritur grupe pune në kryeministri. Por pa i po i shkon mbrapa, me pe i shkon mbrapa, i me ata sot pse ikin ata, pse ikin. Pse ikin ata? Po sepse komunikimi i tij nuk është joshës. Me ja, pra nuk është besim, nuk krijon. Bash joshës. Nuk gjallë besim. I dashur i ëmbël Babaxhan, nuk është problem. Ora, unë them kam një tezën time, është overdoza, se di që ndoshta apo na ndi, overdoza e pranis në ekran, është merr. Ai nuk kontrollon dot veten se sa herë del në ditë dhe në javë.